Alo, përshëndetje. Përshëndetje, boft mirë kafja, ja bo në vetë edhe po ta bëj. Ej, faleminderit shumë. Kush po më Edhe këqyre më, edhe këqyre naj fall, tani mos ki rrugë dikon. Nuk është kjo si kqyret falli dreqi e hongt. Po çfarë është? Kjo është këso aparatit veç e në kafe. Ai. Ma si zisni për ngjese. Mirë mëngjesi, kush po na përshëndet? Ah, Kumria. Kumria prej kajti e Kumri. Prej Vushtrrie. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Hajde Kumrije. Dhe deshta pak fjalë. Hajde. Që po thojnë jo koha, pse jo koha ashtu. Kush e ka përjetu luftën, e din çka kena hjek. S'ka kërkush nevojë me i kallzu ma kërkuj se na ka pa ardhë shpirti te huna bash si virusi. Na ka pa ardhë puna, na ka pa ardhë puna Kumrije, bishim në promje, në najlon, në traktor, ose nër prokolice thejshim ishalla kur të qohna notje ma merr Zoti shpirtin. Pasha Zotin i ka pa Kumrija krejt nëpër nëpër zhur. Po, po. Po, ata traktora nëpër zhur, ata najlona më kujtohet me 6 prill që krejt vajnë e kom bo dem shku në kufi, i kom po se dolëm me një autobus prej Vushtrri, prej Mitrovici i shka nisa në Vushtrri e nëpër Sharr e zhur e deri në zhur na ka çu, në zhur prej zhuri kom jena shku. Deri në kufi, deri në kufi. Deri në kufi tha shkov që të ma, ma drejt s'kena tha ma shumë me shku. Autobus që u konë që si i qytetit. Po, po. Po, pasha Zotin ka 2000 marka i kena dhanë. Me pshtu shpirt. Vallahi, nëpër ato të din që kërkon këta vozat, ato nalt kapoka, që aty pjekshin buk, ja kishin derdh millin. Të merin e të meret e kum pa që aty. Beson. Pa i kanë ecë, kanë ecë pej Mitrovicë kom mëre, pej Mitrovicë në Shqipni në shku. Të them, thej ti kanë ra, krejt, krejt kom të kuror, thej ti kanë ra, dej në Rakosh kom jënë shkue. Tej në Rakosh. O Zot i madh, edhe na epshin dha do ushtar, çaj, buk, mas pari kërkojshin vetë. O hjeka tona, veç një s'po muj do me thonë. Ha. Kur këta po di me i dredh këto musteqe që kanë hup familje, që po na dhem shpirti për ta. Po. Edhe sot asoj dite na dhem shpirti, për tonë që kanë hup, pa marrë parasysh Ramush Haradini, Jashar te krejt kush ka dhonë, Po, që po. ka pos, pse nuk bashkohen këta njerëz, po dalin e kcejnë, e lujnë, e me i bashku gjinën, si n'Drenicë, si në Dugagjin, si në Istog, si ku do qoftë shqiptar është. Hajde burrat e bujmë, qysh i bashkoj kajt e vera të Lukës. Anton Çetta. Hajde burra se jemi keq, nuk o të shku mirë kjo republike jonja. Që ka derdh gjak, janë masakru njerëz e fëmija e krejt. Ai i shkon ma i miri vlla për mu, ai që i bashkon këta njerëz e që ju flet, e që ju thot, ju lutna bashkoni, leni partitë se partitë s'janë kur gjë shkojnë e vinë. Po të bashkohem na që kena dhonë familje, kena dhonë, i kena dhonë krejt familjet me fëmije me krejt bre. Po duhet njeri me mendu se nuk u ko pul, po fëmijë bre jetë e njerit është. Që shpirtin therë për ata, shyqyr që ju kanë bo ata nipa e mesa, Jasharve, këtyne tjerëve. Bravo. Kujt do qofshin ata, a janë shqiptar, a janë shqiptar për neve janë vllaznit tonë tonë, e baballarët tonë. Po duhet mu me i bashku njerëz, jo me i përqa, qëre hoxha me hjek për shembull tërnemen n'Drenas e mu qu me shku me Vetëvendosjen. Po çfarë njeri është ai për mue? Kur ai krejt Jashart i ka ndreq në ato vorrime. Po, po. Po e le bre se s'jeti me shku në Vetëvendosje as kërkon ti e ki imamin tënd, ti e ki xhamin tënde, ti e ki atë fenë tënde që të njerëz i ke rahatu, e tash po hi një parti politike, po jo bre bacazic, nuk po din as po ka kush i mëson ta njerëz që janë të vjetër, që kanë përjetu këtu këtë luftë, që kjo luftë u kon për mu majt men sa t'jem gjallë. Edhe fëmija i fëmijës e i djali djalit kanë me majt men se kjo u kon luftë mos vet për civil e për ato. Kanë liftu, po kanë liftu ushtria, po këto na kanë kajt nonën neve, tonë o bacaziq. Kush nuk u pshtu pa hup dikan. Në që tu nuk po muj me i kuptue. Pse s'bashkohen këta njerëz bashkë? Ton shqiptar, ton, a u kon komandanta, s'u kon komandanta. Leni more ato se kur e kena pas ngushtë shpirtin, ma kena dashtë kur e kena pa nja. Qëtu s'po muj me kuptu, qëtu nuk po muj mu, qyre 75 vjet i kam, nuk po muj mu mendu, nona mendoj thom, a janë këta njerëz more normal more kur e din ça kena hjek more. Që këtë që thojnë bira Aminit një, një qinqes atëherë kanë thonë. Po. Se s'dishëm ka me i shti këta fmi, këto qika, këto, ka si gjithë çka kanë bo bre, çka ju ka ardhë në kuti na kanë bo. Edhe apet, na po jesëm atë këqi e njerëz po na gjykohen në Hagë që 6 vjet, dikush për çka, veç për qefin e vet se dhonë shqiptarët tulli deklarate. A nuk u vjen gjynah, a kanë evlad mor ata njerëz? Unë isha tut po m'i gjon diçka ata evlad. Ata çka s'na kanë bo edhe asnjë nuk e qet kush me thonë që kë ka bo masakrën qëtu n'qysh ka qaty a qaty a edhe në Pejë i kam krejt burrit tem. Marre është për këta çka janë tu bo këta shqiptarë. Janë të meçëm, janë dishëm, janë kanë bo pasuni, po s'o bre pasunia kurgjo kur ti s'ki shtet qysh duhet. Pasunia shkon e vjen, po është me me randësi me kon shteti me funksionu. Qe 5 vjet jena met kurthurum. Sikur kur ti ngujoj çdo vend dikun e si lëshon me dal hiq. Ajo tranohet, e tërbuhet, edhe këtu nuk po muj me mendue. Këtë këto s'munet kush, asnjë profesor që është i fakultetit e që është doktor, S'munet me ja gjetë fillin se shqiptarët janë janë largu nër veti ai boni kështu ai ka marr kështu ai ka marr paren e tij ata tij o hajt se pare boll keni mungi na dyja e qefina e sene o që dyja bëneni mirë e mos mos shpijunoni çka s'është se vallahi evlat e juv kanë me vujt aty se thejke një name jemja ma i zi u shpijuni se thejke ai që t'vret. Edhe une po them, me une për veti me kon si këta i kisha bo bashkë krejt shqiptarët. Dugagjini, Drenice, kudo që jon e llape po na jem vllazën na jem një gjaku të shpirtit. Une nuk e di çka ka dallim ai ky ky ai. Kumri faleminderit shumë. Falenderoj edhe unë ty shumë që ma dha këtë mundësi me shpreh një herë Hiç mos e ki marak, sa herë të kish mundësi, je e mirëseardhme. Edhe unë ju përshëndes nga zemra se jeni një, një televizion i mrekullueshëm. Shumë faleminderit Baca Zeq, ti je një njeri shumë i meçëm, shumë i dishëm, shumë të ka hije për televizion, bravo të qoftë për burimin tënd. Faleminderit shumë e kalofshi një ditë sa ma të mirë. Hajde mira u gjetëm na heret. Një herë. E mira ju gjetëm na heret. Çdo ditë, ditën e mirë e kalofshi mirë.